Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Allahu azza wa jalla falënderojmë kurse salavatet dhe selamet Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam ja dërgojmë. Të nderuar, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Vazhdojmë me shpjegimin e jetës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ku sot përmendim fjalimin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në ditën e dytë të shtërimit të Mekës. Në pjesën që folëm në javën e kalume, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tregon për shenjtërinë e Mekës, për rregullat, parimet e Mekës, se si duhet vizitorët e Mekës të sillen ndaj Mekës, qoftë në aspektin fizik apo në atë shpirtëror, qoftë ndaj njerëzve të Mekës, qoftë ndaj natyrës dhe gjësendeve që janë në Mekë. Një edukat dhe sjellje dhe kod dhe rregullore që e lën dhe e vendon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit për ummetin e tij. Andaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në sajt e asaj thotë, nëse vjen dikush dikur më vonë dhe do të më arsyetu vetëm për me bë luftë dhe xhakderdhje në Mekë, duke menduar se ai ka me çliru dhe drejtu Mekën, thuani se Mekëja ka qenë dhe i është bë halal Muhamedit sallallahu alaihi wasallam vetëm një çast të ditës që Allahu ja ka leju Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pas kësaj dite, tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "Wa qad 'adat hurmataha al-yawma ki hurmatiha bil ams." Tha le ta din se shenjtëria e Mekës është kthyer sot njëjtë ashtu siç ka qenë në ditën e djeshme. Ma askujt si lejohet me i dhonë të drejt vetës që me shku me bo luftë për ta shtiriu Mekë, se Mekëja mbetet e shtiriume deri në ditën e gjykimit. Deri në ditën e gjykimit. Sa që thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, prej shenjave të kiametit është momenti kur do të ndalet umreja dhe haxhi. Dhe ai ka me qenë momenti pas të cilët moment Allahu azza wa jall gjithë imanive ka marrë shpirtin dhe mbi rruzullit toksor kanë me mbet vetëm njerëzit e këqij. Edhe ata s'ka me pas as haxh as umre as tavaf. Pra derisa ka me ekzistu kjo dunjë dhe ka me qenë kjo botë ka e mira dhe ka e mbara, ka me pas njerëz që kanë me bo haxh edhe umre, që kanë me bo tavaf për i Zotit Rabbul Alaminit. Andaj dhe askujt nuk i lejohet pas atij momentit që të hynë në Kabe dhe në Mekë me shpatë në dorë dhe me shkaktu xhakderdhje. Se mbetet Mekëja e shenjtë. Dhe vetëm Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me leje për Allahu te bareke ve teala ndaj këtij pejgamberit atij të dashur, Allahu ja ka leju një çast dhe një moment caktuar që ai me hy në Mekë, me shtiriu Mekën dhe përsëri Allahu ja ka kthyer shenjtërinë asaj Mekë të dashur e të bekuar. Dhe tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "Fel yuballigh ash-shahid al-ghaib." Tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ato që janë këto ne tua përcjellin këtë që e thash atyre që nuk janë këto. Dhe kjo është metodologji e thirrjes islame, që na kanë mbet neve mësim nga jeta e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që dhe na themi o xhamat, ato që kanë qenë sot në xhami këtu e kanë dëgjuar këtë llaf, këtë ders, këtë nasihat, le të shkojnë të mësojnë familjarëve të vet, evladëve të vet, ne t'ua tregojnë këtë atyre që nuk e dinë. Dhe kjo është rregullore fetare. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në fjalimet e tij të mëdha e thonte pikërisht këtë. Andaj këtë njëjtën fjalë dhe porosi e tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam edhe në hutbën lam të mirëse, në hutbën el veda. Tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam sahabëve të tij: "Fel yuballigh ash-shahid al-ghaib." Ato që janë këto le t'ua përcjellin këtë atyre që nuk janë këto. Dhe tha Allahumma hal ballagh, o Zot, a e bonon temën? Unë a tregova, a e përcjella, a e qova në vend emanetin tënd,
urdhët e tua? Se gjithnjë krahas faktit që haku dhe e vërteta përcillet, gjithnjë do të ketë njerëz të tillë që e vërteta dhe e mira fare nuk deporton dhe nuk prek në zemrat e tyre, e as në logjikën e shëndosh të tyre. Por me rëndësi çfarë është? Me rëndësi është me pas dëshmitar që është thonë e mira. Se gjithnjë ata që nuk e duan të mirën, e që nuk e ndëgjojnë të mirën, gjithnjë arsyetimin e parë do ta kenë nuk është thonë, jo, kurkush s'ka thonë, se di. Gjithnjë fshehin pas asaj, se kanë dëgjuar, s'është thonë, nuk është përcjell dhe nuk kanë bri udhëzimet tek ata. Andaj gjithnjë do të ketë edhe burra të mirë që do të thonë, jo, këtë e ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Këtë e tha hoxha. Kjo u tha në xhami. Gjithnjë. Dhe gjithnjë do të ketë njerëz që do të mundohen të devijojnë të vërtetën. Të ndryshojnë dhe të lajthisin nga ajo origjina në bazë të cilës është thonë ajo. Andaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tha, ato që janë këto në tua përcjellin atyre që nuk janë këto. Dhe këtë e bën ummeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam edhe në ditën e sodit. Gjithnjë e mira përcillet gjenerat pas gjenerate, bes pas brezi, dhe ju tregojnë ato që janë kon, atyre që nuk janë kon. Ato që e din, ju tregojnë atyre që nuk din. Dhe derisa ummeti është në këtë rrugë, është ummet i gjallë. Derisa ummeti është në këtë rrugë, që ju tregon atyre që nuk din dhe këshillojnë atyre që gabojnë dhe përcjellin ato që kanë dëgjuar, atyre që nuk e kanë dëgjuar, këtë tregon se ummeti ka hala zemrën e gjallë, hala ka iman te ky ummet. Dhe ky iman dhe kjo gjallëri imanore është pikërisht ajo që gjithëve neve na stimulon, na inkurajon dhe na nxit që të mos ndalemi duke promovuar të mirën. Që të mos ndalemi duke insistuar në atë se e mira gjithnjë e fiton të keq. Dhe se e mira është ajo e cila ju përket besimtarëve dhe imanlive. Krahas kampanjave dhe aktiviteteve dhe investimeve maramendese që bën për të keqen dhe për ta promovuar dhe legjitimu të keqen përsëri. Gjithnjë do të mbeten dhe mbesin njerëz të mirë, imanli, që kanë këtë bindje se e mira, sado që është e vogël në syrin e shumë njerëzve, sado që është modeste, e fiton të keqen. Sado që është zjarr më i madh, uji e shin. Zjarmi është simbolike të keqës, e shkatrimit. Dhe uji është simbolike e pastrimit, larjes, fladit, freskis. Dhe ajo që largon të këqijat. Ashtu si që largon çdo njoll mbi rruzën e toksorë dhe në trupin ton uji. Andaj kur mos ja lejoj vetvetes me dal ka ana zjarmi, dhe ka uji. Dhe gjithnjë ku e ndëgjon një të mirë përcjell atë të mirë. Fel yubelligh shahid al-ghaib. Kjo është rregullore e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ato që e kanë ndëgjuar këtë të mirë në ta përcjellin atyre që nuk e kanë ndëgjuar. Gjithnjë të mirën që e din përcjellën. Çfarë do qoftë e mirë? Sot flasim për këtë të mirë dhe generalizojmë si të mirë, por e mira është një fjalë gjithëpërfshirëse që përfshin dhe ngërthen në vetë çdo sen që është në razit e Allahut Azza wa Jall e pastaj edhe në dobi të njerëzimit në përgjithësi. Si dushim që t'ja emri. Nëse ka hajër në te, është e dobishme, është e mirë, përcjelle. Përcjelle dhe promovoje të mirën. Ndihmoje për krahe të mirën. Së paku me një fjalë. E të mos flasme se secili nga kandi i vet mund të dëshmon ndonjë në ahiret edhe me vepra konkrete se është nga ana e të mirës.
Në këtë fjalim Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e thot edhe një porosi të vetën ndaj fisit Khuza'a. Fisi Khuza'a ja thot një porosi shkaku se fisi Khuza'a kishte pas më herët një armiqësi dhe një hasmi me një njeri nga fisi Beni Lejth. Dhe në çlirimin e Mekës, antarët e familjes së fisit Khuza'a shfrytëzojnë këtë rast dhe këtë moment t'i hakmiren vrasësit të tyre nga fisi Beni Lejth. Dhe e vrasin dhe hakmiren. Subhanallah, në Mekë. E pastaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e thot në saj të kësaj edhe një qendrim të vetin, edhe një legjislativ islame e thekson dhe e potencon dhe mbetet e tillë deri në ditën e gjykimit që flet kundra gjakderdhjes, kundra hakmarrjes, kundra vrasjes. Dhe tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "Ja mashara Khuza'a, o ju antar të familjes Khuza'a." Vrasja kishte ndodhur para se muslimun në Mekë. Madje disa thonë jo ka ndodhur në kohën e Xhailetit, në kohën e asaj dhe kësaj, pa më parasysh, dhe veç realiteti është se Beni Lejth kishte vrarë një antar të fisit Khuza'a. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam këtë rast nuk i drejtohet familjes Beni Lejth, që është shkaktar që e ka nis këtë hasmi. I drejtohet familjes Khuza'a, që merr guximin mu hakmar për vrasjen e tyre dhe për gjakun e tyre që i kishin më herët. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam atyre ju drejtohet. Dhe i thot: "O ju familje Khuza'a, o ju antar të fisit Khuza'a, largoni durt. Dhe largoni dhe ngreni durt nga vrasja." Se tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "Falaqad kathura al-qatlu in an yaqa." S'ka të ndalë me vrasja nëse fillojmë me vra. S'ka të ndalë me. Nëse se cili merr në dorën e tij të drejtën e hakmarrjes, s'ka të ndalë me kjo punë asnjëherë. Dhe tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "Ushtu gjakderdhja në mesin tonë dhe në mesin e njerëzve." Dhe në xhailet fort mirë e dim dhe kemi treguar sa herë shoku i mungesës së islamit dhe të drejtësisë islame, numri i vrasjeve ka qenë tej masë i madh. Që janë vrarë mes vetes secili si ka dashur kanë ka dashur. Dhe shoku i një drejtësisë hynore mbi rrugën toksore dhe në ditën e sodit, vrasjet janë më të mëdha. Dhe me gjitha statistikat botërore, edhe sot të dëshmume, si që le t'yne t'a bën një search në informatat publike shtetërore, vendet që ka më së paku vllavrasje dhe vrasje mes qytetarëve, janë pikërisht vendet që pak mundohen me praktiku islamin. Në gjitha vendet tjera në botë, ka polici, ka siguri, ka gjykat, ka ajo, ka kjo, prokurori, gjitha janë, vrasja së ndalën. Në vendet islame që pak ka islam, me një krahasoni nivelin e sigurisë dhe vrasjeve sa ndodhin tek ata dhe sa ndodhin në vendet tjera që janë jo islame, madje edhe që ndonjëherë edhe luftojnë islame. Keni muhabit se ka vende në minutë sa njerëz vritën, edhe pse thrasin në demokracie, në drejtësie, kujt diçka une, edhe ka vende tjera që fare se bëjnë këtë muhabet, ama janë musliman dhe praktikojnë rregulla dhe parime islame në çështje të caktuara, edhe pse nuk janë ndoshta shtete absolute islame, me sheriat islame kam qëllimin, por përsëri numrat e vrasjeve janë shumë të ulta, shumë të vogla, që me gishta i njeh brenda muajit apo vitit.
Kurse dikun tjetër, në minutë ka statistika sa njerëz vritën, apo minuti s'kalon pa u vrarë dikush. Sepse ky Islam ka ardhur me njërin nga qëllimet e veta, me ndal gjakderdhjen. Islami s'ka ardhur me shtu gjakderdhjen. Islami është fe e cila ka ardhur me ndal gjakderdhjen. Dhe me sjell siguri dhe rahati dhe mirëqenie mbi rrugën toksor, me një drejtësi absolute hyjnore, që Rabbul Alemini u ka shpall njerëzve mbi 7 katë qej. O vëllezër dashur, ky Allah që i ka kriju këto njerëz, që i ka falë këto njerëz, ai më së miri e din se çfarë është më së e dobishme për ata. Andaj Allah na ka shpall Kur'an mbi 7 katë qej. Zotin e Madh lutim që të e pasojmë këtë Kur'an. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.